police, huh? Yeah, secure this lodge, bye. Yeah. Okay, everybody. Get a hug, get a hug. Ma fa' zuk sa' tshkila. Jan, sa' dvi tingi sa' për lëzë. Mo bëshë më tate. Ojo. Ju dhe në farë, op. Ju, ju. Stimat, pa, kanë stimat. Hej, Far bitch balton. O mos e slimoton. Çka lidhi? Vetë të them pak ojë, vetë të them klimatën. Granç. Ja para, shaj vetë. Vetë tre graniti. Hiç më dashi gjumë. Graniti ti aqesim çonti. Huo, hime. Granç ho. Frej slok, frej vetë slok. Po slova be smutan nijedno. Se ju. Smutan nijedno. Se ju televizorja vogla. Ma pak. Rahim i ka se të madh. Pisnik, ta më të tebe të gjeda. E, të më të shka. Ta më të tebe, ka, gjoj, ja. E, në unë e kom shka, shme. Jep, jep, jep. Ede, oj, këta pengovësh, ti dhe pengovësh? Për të minjonin saj, sa për tua ka minjonin e saj? Ka unë të marë, jep. Ja, ha. Për ja, ha. Sëm. A me dumon hollë në gra, ahaj? Ja, ja, ahaj, no. Ja, e po një pak të. A, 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 Granit, hajde shim. Let me in. Çfarë bie? Kube. Kube. Fermaj, fermaj. Po ja budalla i ju. Mbije, ta shkoha ti në mbije. Je, më një me shkollë mbije. Po të di. Shohë. Ja, po të di çfarë skaroj më. Shumë hesh. Hey, hey, give me my. Da. Ja, të mojë, të mojë, të mojë, të mojë. Oja, bo të shtë ashtë të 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 Ej, të fje ka, fe, për të shkët bukë. Ja. Për shkët bukë. Një dit ka pat do t'i asë, fe. Sa të t'i ka zëjtë ajë? Ma, fe, ma. Në. Slimak të poshë. Slimak të poshë. Oj, graj mojë, kola pajtë. Oj, kola pajtë. Oj, graj. Slimak të kanë një kretë. Dhe, kola. Ajde, ola të ola. Ajde, të ola. Stop, stop, stop. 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 Stop.
Ale taka rytmy. Ło! Aj do, ok! Ajde, Avni! Pičku, grejam za gonak, da! Ajde, jeste, ja sam Ugu piktao! Čele, čele! Misli ga, ajde me puši! Ha, ha, Ugu me! Manuj ti! Ome ti šef, to pič! Olo, da! E, gore, kop! E, gore, kop! E, pavode! Ajde, brate, chceš? Ma, pičku, čo! Ajde, Avni, jeste! Fugu, vel så. Hejde, basta, hejde, basta, hejde. Fugu, nej, nu, nej. Jaha, ha. Drej fugu, drej fugu. Ej, vad ni var drag, ja. Hejde. Av, klart, ni ser. Vad är vi, fugu?